Yuldeda ish finalist në edicionin e 3 të Big Brother VIP 3 me anë të Insta Story ka paralajmëruar publikisht Jetmir Salajn. Ky i fundit gjatë qëndrimit në shtëpinë e Big Brother ka deklaruar publikisht se Juli dhe personat e tjerë të tretë kanë marrë pjesë në një tender publik dhe kanë falsifikuar tenderin. Kur të kesh kohë, duhet të ma vërtetosh, për ndryshe kjo deklarat publike meriton pa disë spektakolare për shpifje dhe prishe imazhi, shkruan Juli një Insta Story, bi videon e deklaratës të Jetmirit. Ka pranuar Juli në rastin e ti duke abuzuar të drejtën publike, duke përmendur emrin e një personazhi publik, ku ka marrë pjesë në një tender publik, kanë falsifikuar tenderin dhe janë bërë pjesë të këti falsifikimi. Këtë e ka thënë Yuldeta me gojën e tij duke përfshirë të tretë nga jashtë. Do t'ju kërkoja ta sillni në vëmendje, ishin fjalët e Jetmirit në video.